Teatri Zinisaku i Gjirokastrës sjell në datat 1, 2 dhe 3 nëntor në Teatrin Kombëtar Eksperimental Hënat e Fundme të Furio Bordoni. Dhe unë do t'i them mirëmëngjes Viktor Çaros dhe Vasil Çuklës, si është regjisori dhe aktori i shfaqjes. Mirëmëngjes dhe mirëserdhët. Faleminderit. Mirëmëngjes. Mirë se ju gjetëm. Ç'është kjo pjesë një herë, Vasil? Do t'i thoshja me dy fjalë. Kemi të bëjmë me një dramë, një nga dramat e shoqërisë në përgjithësi, ku prindrit mohohen, ose harrohen, ose më mirë lihen në arres, deri sa i çojmë në një shtëpi të moshuarish, një shtëpi pleq, ku duhet të vazhdojnë ditët e fundit të jetës, të jetojnë hënat e fundme të jetës të tyre. Është një dramë pa kohë? Dhe pa vend është ku ndodh kudo? Ndodh kudo, ndodh në çdo lloj periudhe. Kam përshtypjen se jemi në një kuadër që ndodh kudo, ndodh në çdo shoqëri, është një plagë shumë e madhe, prandaj edhe ka parë dritën e realitetit. Jemi, themi, në fazën e homo sapiensit, për mua. Është një gënjeshtër e madhe, grahmon një qytetërimi tërë, grahmon. Janë këto plagë që do të na tregojnë se pse duhet ndryshuar. A do të shkojmë tek homo universalius apo jo? Kjo është një gjë kohe. Në Shqipëri, sa më shumë kalon koha, bëhet edhe më e prekshme një fenomen i tillë edhe duhet trajtuar shumë edhe nga teatri duke dhënë mesazhe. Kam përshtypjen se vërtet duhet trajtuar se s'bën. Dikur e vlerësoni më shumë familje, në rolin e prindit, në familje. Kemi humbur nocionin e fjalës dashuri. Që në qofë se do të lexoni Einsteinin në letrën që i dërgon vajzës së tij, është forca gravitacionale që nuk gjendet, nuk zbulohet, por është dashuri. Dhe unë kam ardhur për të thënë vetëm këtë sot. Dashuri. Në qofë se do të marim gërm për gërm, ta përkthejmë, ka kuptim çdo gërm e saj. Si ishte mbrëm, Viktor? Si u prit nga publiku? Është ndryshe në Gjirokastër, ndryshe në Tiranë, si funksionon? Ja, ka ndryshim, nuk mund të krahasohet provinca që është Gjirokastra me qendrën që është Tiranë. Qendra, si thonë, është bark i madh. Po ta kap vetë, të më thësë, si që ndjeve vetë, nuk më... Si do kjo është natë e parë, se këtu kemi të bëjmë një vepër që kjo ka një ndjeshmëri të theksuar dhe më duke si një vepër pak e veçantë. Dhe cilë është veçantësia e kësaj vepër për mua? Ka një intimitet me spektatorin. Nuk mund të pranoj kush se si deklamacioni që mund të pranoj dhe një vepër tjetër artistike, dramaturgike. Kjo nuk mund të pranoj deklamacioni. Veç intimitetit dhe ndjeshmërisë. Dhe aqë me tepër në vetën, pavarësisht me regjizorin që kemi vizituar gjatë punimit, për mua, kjo si vepër, ka një mesazh të rëndësishëm. E tha pak më parë Vasua, po për mua më e saktë është si mesazh. Abuzimi i brezit të ri ndaj ndjenjave të brezit vjetër. Edhe kjo shtjellohet në këtë vepër, për mua. E cila është luajtur dhe nga aktorët dhe i Marcello Mastrojani dhe më vjerë rëndë që për krahti tali dhe unë, po nuk e ti. Se cili ka të ti, se cili ka të ti, po. Êshtë, se po hynë që në përgjithësi është një vepër e vështirë. Është një vështirë. Është një vështirë dhe interpretimi sepse mbarë qumë vlera njërzore të cilat jemi duke i jetuar, jemi duke i përjetuar. Êshtë, edhe kjo është një vepër të më të gjithë për shtatë e tamam kohës, realitetit. Ati këtu këtë bëshme ndjeshëmërin, pra ndaj po them ndjeshëmëri edhe me ten abuzimi i brezit të rinë djetë, ndaj ndjenjave dhe brezit të vjetër. Pse? Se brezit vjetër që ka shumë, mund të gjë shumë shëmbuj të tilë. Ati me kushtet që janë, me këto. Pranojnë të largohen vetë nga shtëpia për të kryuar një loj komoditetit e brezit rritë e fëmijit, të një për ndesa. Por ama, pambarësisht, brezit vjetër e jep si mendim, se sa del breziri që është nga fëmijit e ti, përshëmë konkretisht djale që del në këtë, sa që faqet mendimi nga baba i shtëpjes i thot, ti iki, vetëm thjeshte për t'i lejuar një komoditet, nipit, në besi, ashtu, dhe kjo ishte i gatshëm ta
Ta lej që ti ke. Ta lej. Se unë këtu thash sikat atë, se së duhet të foli edhe për dramën, se sigur humbet interesi. Jo, interesi nuk. Kjo është si temë. Ta i flasim pak për ty. Sa pjesë ke ti te kjo dramë? Sa e ndjen ti në aspektin personal? Se më the pak më parë dhe më bëri përshtypje është ajo abuzimi që bëjnë me ndjenjat këta të rinjt me këta të vjetrit. E ndjenë jetë përgjithë? Abuzimi i brezit të ri, nda i ndjenjave të brezit i vjetër. Dhe më të një që spjeguam, dhe më të ndjenja, cilat janë, po largohem për t'i lënë në qëtësi fëmijët e mi. Nuk më kuptohet për dhe. Dhe kjo është rasti më ekstrem, sepse fillon që nga një fjallë e thonë që ndo njëherë neglizhohet, pavarësirë sa jo përmbarën shumë ndjenja të vjetër. Edhe do me thonë derit e këveprimi fundit që mund t'jetë largimi më pas. Ti vetë, ke qenë shumë aktiv dikur, sot, je pak më i tërhequr, apo vazhdojnë aktivitetit dhe ne nuk e shojmë këtu në metropolë, në Tiranë, sepse ti je atë e largë në Gjirokastër. Për aktivitetin konkret, kjo është e vërtet. Kjo është mëse e vërtet se provinca gjithmonë ngelet pak e aneksuar nga qendra. Nuk mund të mojë vlerat e të gjithë kolegëve të mi që mund të jenë qofte dhe këtu në qendrë, por kanë pak predispozit më ndashtu, qendrë është me afrushme nga provinca. Është me afrushme. Prodhon shumë teatri... Si është, si funksionon? E mban bashkia, e mban ministria, si është? Shikoni, unë erdhe bas shumë vitesh në emigrim, dhe gjitha një gjëndje quditërisht, që më duk pak anormale. Ka 7 teatro, ka sot Shqipëria, shumë bukur mund të mbaheshin si pasaport kombëtare, që themi, është teatri, edhe me të cilin do të mburej, Ministri e Kulturës, a nuk e di se kusht tjetër, por gjithsesi të lësh teatrin në duart e bashkisë, ku një qytet është i kategorisë parë, qyteti tjetër i kategorisë tretë. Do me thënë, këto çudira janë çudira. Me gjitha dhe ju e gjenët rrugën dhe erdën Tirana, ata që e kanë dëshiren dhe punën me pasion e gjenë. Do t'kenë mundësi të ndjekin, ka qënë dje, do t'jetë sot dhe nesër, në ora 19. Kam më thënë faktikish fjallën dashuri. Dashuri nuk është ndjenja që mbarim për njëri tjetërin në kuptimin e keq të fjallës. Dashuri do të thotë të duash edhe këtë shishen plastike të ujit. Ku do të mendosha, do të hedhësh në rrugë, apo do të shkosht e koshi, që është i veçant, e tjera, e tjera. Ka dashuri për teatri në Gjirokastër? Shumë. Ka. Do të thoshja që faktikisht me gjithë migrimet që ka ndodhur, kemi shumë Gjirokastrit dhe këtu në Tiranë, por unë do të thoshja që dhe ata që kanë ngelur, dhe ata që kanë ardhur, po futen nga dalë nga dalë në frymën e qytetit. Ne ju falenderojmë, ishte knejtësi dhe sot edhe nesër, mos e unë bisni në talë. Dhe shpresojmë që të rikëtë një sërishtë dhe me shfaqet të tjera të cilë do të keni. Edhe për të kujtuar figura si Zulli Qaro. Falenderojmë.